U jam Stefanos Kiro, e vinë nga Korea e Brejshvet. Kam 27 vjeqë, e jam një studiues i artëve. Më përqen të rritë e hora jime, për që atje u leva, atje janë malet që u shohë nga ditë. Më përqen edhe të shkruaj një poezi, e shkruajte edhe një roman, që fletë për artën, për gjithë shurbiset të mira që kemi në Sicili. Kur jam këtu në Kosovë, më pëlqen të flas me njerëzit, të flas me gjithë gjendja që më kundërshtar në rrugë. Është shumë emocionant të flas me ata. Më pëlqen shumë të vrejnë figjat, të vrejnë figjat e tire, si të tire. E shohë figjat e ngjurat, që na thomi kuhuret, pse gjuha jon ka shumë parentele me gjuhën siciliane e italiane. E si antropolog më përqen të shoh për shembul nonën jime në rrugë, por nuk është nona jime. Është një shurbes shumë interesant. Na kemi një legendë që thotë se arbëreshët shkuan në Itali te viti 1488, ndërtuan Horën. Është një legendë që thotë se këta arbëreshë bijën me ata një ikonë me shumbrinë e Ditrjes. Ditrja është shumbria që indikar stratën, rrugën. Kjo ikonë, kur ja rrëgjën të mali, të picuta, ju bu shumë e rëndë, ata atje burën të parën klishë. Më përqenë shumë të rrëtu në Kosovë, ma edhe të tjerë vende balkanik, për shembul, shkova në Lezhë, didit prapa, kuru vajtate të Varrezat, të Skanderbeut, zërafik të Klaja, një shurbes, nuk e di, shumë, shumë emocionant. Pastaj kam edhe një mjember shumë i rëndësishmë, Skiro, që me gjuhën greke, vjemurare i thatë, i fortë. Unë nuk jam i fortë të gjeha, pse njerëzit, jam një gjinde që provojnë shumë emociona, fragile, thuhen me gjuhën italiane. Por, kimi embër është i vërtetë, pse unë të gjeha jime dua bunë shumë. Zef Skiroj, që këllëm një poet, një burë shumë i madhe, a gjithë për shembul shkruan, po të mbahë i arbresh, u dua mbahë më arbresh, por me gjuhën italiane dua flasë për arbresht me një manir internacional.